po e shënojmë bashkërisht këtë ditë rëndësishme, e cila në rikujton edhe njëherë rëndësin dhe vlerat që përfaqëson sistemi demokratik i qeverisjes, por edhe sfidat që rrezikojnë shëndetin e demokracisë apo që e kanë tendencën për ta minuar atë. Gëzohem unë po ashtu që çdo vit kjo ditë ndërkombëtare e demokracisë po shënohet në Kuvendin e Republikës Kosovës, edhe kësaj radhe ajo shënohet me aktivitetet shumëta, edhe së bashku me grupet e ndryshme shoqërore, aktivitete këto që po e promovojnë hapjen e institucionit të Kuvendit e Republikës Kosovës ndaj publikut. Ky është edhe qëllimi i festimit kësaj dite. Këtë ditë si vjet po e shënojmë edhe me një lajm shumë të mirë që e morëm para pak ditësh, e ky është antarësimi i Republikës Kosovës në partneritetin për qeverisje të hapur. Transparenca është një prej elementeve thelbësore të një qeverisje demokratike, e kjo e rrit besueshmërinë e publikut dhe të shoqërisë në institucionet tona, e në të njëjtën kohë edhe e bën qytetarin hisedar të vendimarrjes edhe pjesëmarrjes në procesin demokratik. Shënimi i kësaj dite është një moment shumë i rëndësishëm për Kosovën, sepse reflektojmë mbi progresin dhe mbi sfidat në përcilat ne kemi kaluar si vend dhe sigurisht mbi ato që po kalojmë për të arritur progresin e dëshiruar. Sot, teksa po e shënojmë këtë ditë, na gëzon fakti që progresi që Kosova ka shënuar në këtë drejtim ka qenë mjaft i madh. Ura vetëm pra të tretit në botë sa i përket të qenurit vend demokratik, nga raportet e fundit të nxjerrura nga Freedom House, çfarë na bën pra shtetin më demokratik në Ballkanin Perëndimor, por jo vetëm në Ballkanin Perëndimor, por shkojmë edhe përtej kësaj. Ky progres është arritur sepse në të gjithë këtë proces ka pasur përfshirje të qytetarëve, përfshirje të shoqërisë civile në të gjitha proceset vendimarrëse për të ndërthurur vlerat e demokracisë me iniciativat për transparencë dhe llogaridhënie në nivel qytetar. Padyshim që Kosova përbën një shembull të mirë të rrugëtimit të saj për të ndërtuar institucione të pavarura dhe demokratike, dhe për këtë duhet një falënderim i madh për përpjekjet shumë vjeçare që janë bërë për të konsoliduar shtetin e Kosovës dhe për të bërë që parimi i gjithëpërfshirjes i gjeneratave të reja, i pjesëmarrësve aktiv, i qytetarëve në institucionet e Republikës së Kosovës, të jetë gur themel në ndërtimin e institucioneve demokratike. Megjithatë, e thash që përkundër një përpjekje të gjatë që është bërë, forumi ka bërë një punë të mirë dhe natyrisht është një vlerësim i përgjithshëm që forumi për transparencë parlamentare brenda Kuvendit të Kosovës bashkë me organizatat e shoqërisë civile, me aktorë të tjerë, me staf të Kuvendit të Kosovës, është përpjekur që këtë institucion ta bëj sa më të hapur, ta bëj sa më të qasshëm për qytetarët dhe për gjitha kategoritë.